Ju keni shkuar në prokurori? Keni denoncuar dhe në prokurori? Kam shkuar në prokurori me të drejtën me vështirësi kam bërë denoncim sepse nuk e kishin me dëshirë këtë punë. Pra asnjë nga strukturat përgjegjëse nuk është marrë me këtë çështje. Me këtë çështje vetëm dhe reagimi i parë ka qenë datën 11 kur shefi i komisariatit ka dalë përballë edhe na ka kërcënuar mua me gjithë dy punojës të njësisë administrative. Mirë, keni frikë se duket sikur jeni i vetëm në këtë betejë që keni nisë? Faktikisht i vetëm nuk jam, po kam banorët me vete, kam kryblesë me vete, kam administratorët të njësive me vete, kam edhe punojës bashkisë, po këtu ka pasim shtetit fuqishme duket. Unë nuk e di se kush e pa e mru këtë person si mbahet në detyrë, unë nuk e kuptoj se kush është ai njeri. Faktikisht unë jam një person si kam qenë 4 mandate kryetari i komunës, i përfaqësuar nga Partia Socialiste, po jam shumë i lidhur me partinë time si ka arritur me majtë si njerëzish në funksionet kryesore. Ti je shef komisariatit, përfaqësoj një parti, ti je në Partia Socialiste në pushtet edhe na përfaqësues saj. Unë jam totalisht i zgjënjur. Po kryeministrin keni tentuar ta vini në Kam të drejtën, masi i pava gjitha këto reagime, se s'kisht asnjë reagim, sepse këtu e ka mulu, ata thamë të në këtu asë turpë thush, po këtu ka një lidhje zinxhir. Edhe agjencia mikqyrjes policore, Ardi Veliu, e ka marrë informacionin edhe masi ka arë përfesu, se nuk ka një skuqë, nuk ka marrë ma his pjesë, vide i kam shkru 2-3 herësh, asnjë përgjigje. Pra ka një lidhje zinxhir. Zotit Rama, i keni shkruajtur apo akoma? Zotit Rama, i kam shku për të regoj edhe numër e protokollet, si jam në altu në maqin, jam të gultu, se i ka të shku drejt bashkis. I kam shku me numër protokollet 128, me datën 2-8-2022. I kam shku kryeministit Shqipërisë, Zotit Edi Rama, ministit Brendshëm, Zotit Blendi Qusi, drejtojit për gjithës në policisë shtetit, Zotit Kletis Lano, ish atë atë ko. E kuptan. Edhe, u kam bërë ditën se kush jam me identitetet e mia, komplet ja kam dhënë me adresë, me numër telefonit, me numra ID të komplet, dhe kam sqaruar problematikën duke filluar nga kanabizimi, nga ndërtimet, nga sjelljet e pahishme. Pra, e përdor makinën e tij, makinën e tij, si është patrullës, e përdor sikur është jetë privat. Edhe nga ora 8:30 deri në orën 16 pas ditës nuk ka në zyrën e komisariatit, edhe nëse doni ta kemi thënë nuk e ban dot. Dhe kënollet i futur mas ferrave, mas projeve, mas luginave, i fehur për të gabitur e për të bashkëpunuar me krimin.